zgjedhje më e shqetësuar. Po janë shënuar nga te me balona. Mirë mbrëma, unë jam Orbër Ramadani. Nga sot, deri nuk e di kur, por garant gjatë, do t'jeni në të shtatë me emisionin më të ri në vend, POV Nacionale. Emisioni do të synoj të përmbledh punën një javore të ekipit të Nacionales në për tërë teritorin e Kosovës, por që patjetër do të ketë kronika të përgatitura enkas për këtë emision. Emisioni patjetër do të përmbajë karakter serioz, apo ju Oqan? Absolutisht jo, në fakt, ti kur më keftu edhe kur e këna bo planin për emision, ka qenë ideja për një late night show, dilëv me publiku këtë farë video, gjatë javës Nacionale sheni boll video serioze, ka gjykata, ka krim, drog, raportime serioze, këto kësëpërdorimet e qeverisë, gjithë që e dojmë. Unë i marrë këtë pjesën serioze, është një intervista e punën e gazetarëve, ti merru me ato tua. Ati po do me folë për story, se e më bo gjatë javës. Okej, nisi ati, unë ndërkun do shta ndërprej kështu në ikona, din ku duhet me përhy. Jemi saktësisht një javë para zgjedhjeve. Qysh e ka mas pari emrin emisioni? Emisioni e ka emrin POV, Point of View, do më thonë pikpamja nacionale për çështjet, për gjërat. POV, s'ka e gëzit dhe vetë, do më thonë. Kallëzu POV. Perspektiva. Po, dhe hashtag, kështu me bo ta mën TikTok si po do ta Lili. POV, perspektiva Oqanit, pjallone kur që ishtim pushim tani, e vazhdej me shikus të me. Jemi saktësisht një javë para zgjedhjeve. Dikush prej redaksisë nacionales e ka përgadit një video të kryetarit vetëvendosjes Kurti se si është zbut gjuha e Kurtit për dallim prej fushatës së zgjedhjeve të 9 shkurtit. Shkoj me videon e Kurtit. Ka dhe, lëshojnë ponën? Po, lëshoj qëtë video. Që është 2024, a? Po. Po zgjedhjet e 9 shkurtit. Fushata. Okej, 9 shkurtit 2025, po më thonë. Edhe më herët se ka që nën kryetar kuvendi e drejtuesi gazetës. Po përbijet pak lau, po dhe me... Që kërë jam mële? Nga hera e për herë, aktivist, patriot, Leon Konjufca... Shkëndashtu e të e rritë shkënë. Njetë. More! Shterët pak. Kërë ma herë. Qeveria Kurti 3. Okej. Qështu pa të vendus mi prezentu kandidat? Amo masa ku ka elektrizu. Letja fillojmë Që tash? nga Glau Konjufca... As kjo është tash. Një vjetë ma vonë, dhe më thonë, 15 vjetor, 2025. Një për libra kur t'ja njësë. Glauku ka studiuar filozofi në Universitetin e Prishtinës, përveç shumë shkrimeve në këtë fush, ka botuar edhe librin Huti i Minervës Fytyror në Muzg, Hegeli, Epistema me Hutin. dhe gjithashtu librin e tretë të tij, Ontologjia e Artit Shtat. Në vitin 2010, sikur që edhe unë u zgjodh për herë Dëni ka Albulena pas këtu menu, a këna ti të araj liber. Për të menu pëse s'mu vërtet. Aktivist dhe deputet ka shërbyer si antar i disa komisioneve parlamentare. Ishte edhe shef i grupit ton parlamentar, nën kryetari i Kuvendit të Kosovës. Mos ato e prit kur po vërtet. Ministri i punëve të jashtme. S'ka si do të vërgjë, Ja, a? të vërtet, që vjen një. Kryetari i Një të Kuvendit shekry. të Republikës për një mandat. Glau Konjufca, nën kryetari i parë i lëvizjes dhe vendosjes. Që kash? Okej. Qëre, kështu... A e vrejtë dallimin? Po në për vrejt dalimin, kështu në internacion. Qarta? Amo, ky ka mujtë mu që të cu pak, janë 5 vjetë njeri, dhe më thonë që ka punu, do dhe u ka një lëfa. Po dhe te e pora janë 5 vjetë që ka punu, po veç i jep shumë, qëron ka njerë më një që na analizojmë shumë për shembull për gjuhën e Kurtit. Ka 5 vjetë, api bjen të e para, se 2024. Po, e qa po thu që ka... U ljohë, pak njeri, edhe një vjetë, sa onë sa i keni pas. Mua di qa më keshët, se ka mundësi që është këtë çështje teknike, dhe veç qoftu.
S'është ai vëzoni. Ose para se me mirë me thujnë ajo fjoni. Po dhe na e komentojmë, po kjo nështë aves i ka dhes 2-3 cigare rengë, i ka thonë jem lodhë pak burra, u mytë ato i prezentua, dhe në Glaukun. Edhe Glaukun kom më di që i ka me të hotër me Glaukun se a i fuli shumë bët. Po, presim të leo ka vonë që tash do Shka e dhone për mesit internacion, e kanë zhjellë. Sigur montaj, kur e bojnë kështu me decibela, qikas, kanë thonë këtë vetë vendosë, atë shtu këna me vazhdu të ashe mas. Qëre, unë e menova Late Night Show, po masivis janë nisi me video e kisë të një, masi e përmena Albulina Azijun, e ki një tjetër se e këna publiku nacionale, që të më thonë, qëre pak më ka do kështu si me bën horë deputetën e Donald Aloshin për shkaku i një muzikës që ja kish kushtu, ves të talësheja dhe këto prej fillimit. Ves pak. Unë kam qenë atë natë në Zyrich, do më të natë të bim, ishte era parë që e kam dëgju, por unë jam prej atyre njerëzve që mendoj që njerëzve gjallë nuk duhet ti këndohen, nuk duhet, do më thonë ti... është mas Glaukut që kjo? Po mas Glaukut, një natë mas Glaukut. Mas Glaukut një natë, se po duket kështu pak që ja ka kopju edhe qyshe ka thonaj. Apo duket pak që ja ka ngull e Donald Alushi. Po, ja, unë e këto... Gjyshe shtene njëra, adin knëti, qëllë mundë në prej veriu të ulla, i tha nja ke gabu. Po, gabim jeti. Qëra, adin kjo sigur në shkollë, për një me, kur e ke pas në Varshovë, si të ka thonë... Me shtillu ka thonë, hec ti, për mas Po, shko ti se neve për mas në ki, kur ka orë kujdestari që? Orë, bre. Po, që orë. Po, edhe këta e Donald Alushi, vëlla se na jo. Unë e vlerësoj jashtëzakonisht shumë punën që e Donald Aloshi ndër vite, ama mësot e ka një artiste. Si kjo mund të më përqen hez, do më thonë ajmë po ta lmojë në ty qafën, ajmë mirë jeti, më stanin, qërës edhe mas bledhe se e kam pas atje ku kanë cyre, nuk deltin s'kem vis me knu. Këta e folin para prakisht dalën e pi një kafe e krejt, edhe thojnë, unë e du mja kushtu një kam. Ta shti për shambull thuj anë sy, thuj mos e zbën. Aden ledele dona, le thët, qëre kejtu më kanë thonë që zbën, po unë tani këm gull kama, edhe këm hi. Mu teko, vëllo. Po, jo, do më thonë... Duna, hitës për dek. Këta e kanë rej kraun, i kanë thonë hin, po sigurisht, do më thonë është unë i kes, unë e menej. Aden, tash nuk e qitë për sonë, aves... Prit. Qa? Veç pak se, je ka ma merë, do më thonë, emisioni, ka merë kohje, kejtë qysh do shtë ti. Po, Late Night Show, ja, jo, Late Night Show, unë i këmë thonë Erjulis, gazetarës turn, i këmë thonë që alëshoj një storje që e ka përgatite, që është serioze në fakt. Erjula i përcil, është gazetorja jonë që i përcil gjykatat, është janë, edhe që bën punë serioze, e cila ja vlen po, ja heke Albulina, edhe pëse Albulina ka qenë ministre e drejtësisë. Erjula i përcil gjykatat në Kosovë edhe çdo ditë është në për gjykata, e ka përgatit një storje prej një gjykimit që ka ndodhë, një shqyrtimi gjyqësor në përgjykata dhe i kumë premtu që këtë video kena me lëshu në emision. A shkoj me video në Erjolës. Pasi që në seancën e kaluar u lëshuan kamerat të sigurisë si prova, shqyrtimi gjyqësor vazhdoi edhe sot. Endrit Nika u paraqet në gjykatë si akuzuar për vrasjen e të dashures së tij nga Argjentina. Në këtë seancë përmes videoincizimit u paraqetën edhe prindërit e viktimës. Fillimisht, trupi gjykues aprovoi kërkesën e të akuzuarit për të pasur një përkthyes. Unë që kërkon nga i panderit që të deklarohet edhe herë, vetëm ka me drejt tribunale. Na e kemi kuptuar si gjykatë që mbrojtjen tonë, tani thuaj se kemi arritë mbrojtja juaj. Ekipat të lehtë ku shprehin gjuhën gjermane, franca po, e kemi kuptuar drejt, jo tankohen, a dhe në nevojë me folë shqip. Mirë, ndaj fjallë se jo ndaj fjallë. Mirë, po ekipat lehtë mu shprehin gjermanisht, po për atë arsye do ta kemi caktuar. Në seancë u paraqet edhe kërkesa për dëshmitare të re, doktoresh Blerina Gashi. Po ashtu mbrojtë si avokat Drilan Imeri, me parashtresën e datës 31/10/2025, pra në sot gjykate, ka propozuar që në cilësinë e dëshmitares të ftohet Blerina Gashi, doktoresh, me arsyetimi se ka qenë në vendin e ngjarjes me autoambulancë dhe ka shkuar deri në urgjencë me tani të ndjerë, Maja Klar. Dhe si pas informacioneve të mbrojtësit e njëjta ka theksuar se po nga ajo ditë ka pritë që kontaktohet nga dikush për të dëshmuar lidhje me këtë rast, por nuk ishte ftuar as nga prokuroria speciale.
Prokurori i rastit, Armend Hamiti, tha se nuk e kundërshton këtë kërkesë, për që dëshmitarja është dorë vetë të paraqitet. Prokurori shteti lidhur me parashtesën e mbrojtësit deklaron. Lidhur me këtë parashtesë që e ka paraqit mbrojtësi në këtë fazë. Ky dokumentacion ka qenë i trajtuar nga ekspertë mjeko ligjor. Mjeku që janë ndihmën e parë, në këtë rast na bëvon derisa dorëzohet në emergjencë, po dhe mjeku që janë ndihmën e parë derisa dorëzohet në emergjencë. Po dhe mjeku që janë ndihmën në emergjencë apo në spital, ai të gjitha çka vren apo çka ka trajtuar i paraqet në apo Emergjencë apo spital. Dhe kjo pjesë, domethënë është përfunduar, është e kryer në kohën e hetimit. Nëse ka pasur diçka të jashtëzakonshme, e cilën ne nuk kemi pas çështje dhe nuk zakonisht nuk pyetet ai raporti pacient mjet, doktor Blerina Gashi këtë rast, sepse as prokurori, as polici, e as gjyqtari nuk ka drejt në mënyrë të përzihet në atë raportin mjekësor ndihmën e parë për jap një pacienti të mirë, ose punë detyrë e tij. Dhe mua më çudit fakti se nëse ka pasur diçka, se nuk është paraqit që sa vjen. Kundërshton? Jo, nuk e kundërshtoj. Nuk e kundërshton, a pajtohesh më thirr? Po, pajtona më thirrë, po më intereson edhe mua. Kjo kërkesë u kundërshtua nga avokati i familjes së viktimës Betim Shala. Unë e kundërshtoj propozimin që ajo Kundërshtoj propozimin nga arsyeja se askur në raportet mjekësore, posaçërisht në raportet mjekësore, nuk përmendet se ajo gjatë trajtimit të tanit të ndjerës ka apliku testin e Baltazarit në bazë të së cilit përcaktohet niveli gjendjes mendore të pacientit. Trupi gjykues pas këshillimit dhe diskutimit vendosi që kërkesa ta aprovohet. Si trup gjykues, këtë parashtresë kemi kandidata në gjykatë 31/2025 dhe normalisht që kemi këshilluar edhe më parë dhe tani gjykata edhe formalizon në këtë akt vendim aprovohet propozimi i mbrojtjes që në cilësinë e dëshmitares do të thuhet doktoresh Blerina Gashi, e cila ka qenë në vendin e ngjarjes ditën kritike. Këto raportet gjykata me këtë akt vendim ndërprer këtu seancën sotme. Sa ma shumë vëzhgim prej gjithë neve, aq ma shumë transparencë prej gjykatave. Sa ma shumë llogaridhënie, aq ma shumë gjasa për me pos drejtësi në këtë vend. Okej, po më nëj historia që ke, ti apet i të shumë seriozitet e për të madhë, po super është, po unë e po më nëj kështu. Masi jena veç të policia, gjykata, prokuroria, testo, policia e Kosovës ka kryer një superaksion, do më thonë i kanë kontrollu dikun 15 lokacione që ty në qendrave estetike, që po mirën me botox. Botox, çake nuk e kuptova, 15 qendra i kanë mbyll, i kanë mshel, apo? Tash nuk e di, ato i shkon edhe inspektorati shëndetësor dhe inspektorati i punës, që po besoj i kanë këshyr agent licencuma qysh. Edhe çtu njoftimi i policisë, thëjke që ka rezultu, që këtu qendra estetike, do më thonë asë nuk kanë pas licencë. Po mundësi që njona për ty në është edhe që ka po botoxin ati tiktokerit që i shkoj botoxi keq? Po tash që kjo është problemi njëri, që këta shkojnë bojnë botox në Kosovë, e botoxin nuk ish i doganum, nuk ish legal si produkt. Do më thonë qendrat... Nuk ka licencë, nuk bikqyret, apo? Po, do më thonë qendrat estetike kanë marrë botox, po nuk po dihet prej ka e kanë marrë, nuk është i doganum. Ata kur kanë him rana i kanë thonë a ki dogan për si të malla. Den kerën që jetu e vozita, a ki letrat e si. Një dikush që ka bo botoxin, ato e di që... Tash, ti veç me thonë i shalla, do më thonë... E diçka që s'është i licencum, asim bikqyret. Po, kur nal policia, do ta kine se në ilegal me vetë, një thuj s'ta botox. Atë në ka shumë letë mundet me thonë. Tash kom e thira Astrid Haxhian, do më thonë kjo është specialist i farmacisë klinike. Edhe kjo na tregon a doganohet që se ke kemi me thirë, kur pëllu kemi me thirë te, apo? Po, unë e foli, te vesi me nejtë, ama dikush telefonin, që është pove jetë. Po, që kjo është, përsa ta thash, perspektiva e oceanit njeri se shumë a letë i kje dhe për veti.
Do më thonë me këto klinikat e botoksit, kime pytë se çka ka Po, ndodha? tash 15 kanë hinë Prishtinë, para më ndo sa janë në përket komunat. Edhe në krejt çdo komuna, këta janë bo milionera njeri, ka qendra estetike, ato që i kanë pronarët, për shembull kanë kjerë, kanë 20 fesh më të mira se te. Po e di, 30. Prit. Vestezeja stritën në. Ka zhe që shkon live në emision, se... Po, i thamë me fillim. Përshëndetje, Astrid. Përshëndetje. Jam Oqani, Aleksandr Maku prej Gazetës Nacionale. Përshëndetje, Oqan. Apo të pengoj diska? Jo, kur në? Jam me Arbërin, e këna njës një emision, që shëpat emrin e emisioni Arbër? POV Nacionale, Point of View. Point of View, ja kalon këtë djalli emrin emisionit. Atin sa të ishta me të pyta Astrid, mësë me të marrë shumë ko. Çka aksioni policisë që u krytje edhe me inspektoratin shëndetësore së to. Botoksi në Kosovë, a është do më thoni licencuma, a doganohet që kjo produkt? Fillimisht ju përgëzoj për emisionin e ri. Faleminderit shumë. Për temat që lidhen me fushën e shëndetësisë. Me sa kom informacion, po, në Kosovë janë të licencuar rreth 140 operator ekonomik apo depot farmaceutike që i themi, mirë po si pas informatëve zyrtare, deri tash asnjë nga operatorët nuk ka shfaqur interesim për t'i regjistruar pra botoksin këtë rast, apo si që i themi toksinat botulinike. Po, e pse nuk kanë shfaqur interesim? Se që tu policia ka thonë që ka rezultu që asë një operator ekonomik nuk është një licencuar për importin në këti produkti medicinal, edhe si i tilë këj produkt në këto rrethana trajtohet si ilegal. Po, me sa kam lexuar edhe informacionet në për lajmet elektronike, këto produktet me gjas po futen ilegalisht prej vendeve aziatike me çmimet shumë të lira. Okej. Nuk i plotësojnë kriteret e regjistrimit. Po sepse nuk i kontrollon kërkush, apo? Europianet Barnave. Po. Pastaj as në Agjencionin e Barnave të Kosovës. Do të thotë, mas pari ky hin shumë lirë dhe nuk i kontrollon kërkush, për çata ka çmimin e lirë. E këtu shitet tani shumë ashtrejt si trajtim që shkojnë me bu. Nuk i plotëson kriteret e regjistrimit për ta regjistruar, siç e thash më herët, fillimisht në Agjencionet Evropiane të Barnave dhe pastaj Okej. Do të thonë çto produktet të botoksit prej vendeve aziatike, as në Evropë nuk i plotësojnë kushtet për mu regjistrua, po? Fakt. Okej, faleminderit shumë Astrid. Faleminderit juve. Faleminderit Astrid. Çfarë Na përshet që është interesant me po emision serioz. Se edhe të ngujnë njerëz, të mësojnë diçka. Po shumë nuk bën kërkues botoks. Kjo është shumë serioze, po do të thonë se ti do ishe late night show. Late night show. Hajde e kollim, dealen. Po, hajde bojnë e gare dealen. Jo, në fakt dealen pjo thojnë mos bëni botox, se ko ka rrezik, që kjo është shumë e rëndësishme, ose nëse shkanit pak të mpyt një janë të licencuma, qëra kjo është mirë mu zëru si tem, unë e kom e dal, adin, nashta dikush prej publikut edhe mje për storit, që i bojnë ashtu. Je, gazetor ullumtusi. Po, që da si të thënë ullumtus investigativa. Po, unë e kom e dal, në fakt kom e shkuat të këto qendrat estetike, veç me pa prej kajt po vjen që kjo botoxa, sa u bëhet, adin se u bo kjo, si këpur dhe jënë qelë. Okej, që kena të radhës që tu, tek si jetu e bo shumë serios. Adin se unë qëto e kom problemin, zedë do më thonë. Qëto më du me të nalë? Po, kur jetu e bo shumë serioze, për zëna përdu... Shumë intervistën me Bedri Homzën, ajo, qa po thu? Me Bedri Homzën, kush i pa intervistën? E ko kolegu Mamet Kusi. Bedri Homza, kandidat për kryeministër, a? Po, i PDK. Qërë, mas pari, për shkojna me burimin. Burimi s'dia ka bona i sen në dale gjej këtu. Po, në marat e burimin, a mujna një kamerë me orë me mu, po. Burimin, të këshyrëm të qesëm e na historie pak ma interesant, adhe në është e dilën njëri. Me nëjë si ka mu transmitu dilën, tani këthejo me të kocjet e Bedri Homza, kush dush? Do më thonë talojnë aty kohë. Okej. A shkojmë? Shko me thonë. Falenderit. Hajde, edhe ja u të regoj pak qëtë zyret e nacionalës, që kjo është një pjesë nuk dia shihet, ku gjiron burimi, zakonisht recensione, qëtu është koridori prezentimi kur të një shkrim, lexim, studio, montimi, marketing, propagandë, do më thonë, asë një media nuk e keni qështu interesant me pas koridorin. Qërë burimin? Burim, për ndryshe, njani bëjmë ma punëtorëve këtu. Qëre gjyrën e qillit. Qëre gjyrën e qillit me kamerë, a mujna me ja ulla ndryshime në bona një super foto. Super foto, adin sa përdu me të pytë. E këna njësë emisionin POV Nacionale.
Pas pari që shpëtohet Po Greniva kur po del në Dillën të shtata? Po, Dillën transmetohet në të shtatë në mramje dikur. Okej, ma Tash, pun. Arbër po do me bu shumë serioze, unë po du me thy pak si të seriozitetin, mu do pak si late night show, si stil anglez pak po shkojnë. Me qasjen tone po Apo pajtojnë, definitivisht. e tash gjema ti mun historie për mja thy si të seriozitetin Arbërit, gjema ti mun historie që i ke po pak ma interesant gjatë javës, diçka. Jo politikan, jo rrugë. Okej, jo infrastruktur, jo recensione, nështë ta? Jo që si probleme komunale. Që ato dje që e gjirova. që Pas ato që ke olltajmerin që për merë prej tokës, po e qënë penthouse në katin e 12, që ajo është fantastike. Kësërë një qëtë storja. Kësërë më rëtu e që olltajmerin penthouse, po ndo këta. Wow. Qfar kere këka? E qumë po mdokët. Më rriti, hajde shkojna e kësyrëm nalë qëfar kire kebre, njerëz jënë të e qu një old-timer, do me thonë, kere pot me një penthouse nalë të zyra jam këto, hajde shkojna e kësyrëm bashkaresht, ka 12 më thonë që është një penthouse, unë e kom do kate ma poshtë zyrën, mirë po as njëherë s'kum shku nalë, hajde e kësyrëm, qysh po do këtë, Ua, qfar pomje. Këto haloko ka ndërtim me sipër. Që ku ka këto, okej, haloko ka të ndërtua, o lëv? Si jeni? Qish po haloni? Ardhë kire, a? A që tu pas ka me kon bazeni, do me thonë. Ua, qfar pomje. Hej. Qelë ka. A dhez? Bës, a ki qelës? A ko qelës nejkosh? Po. Që kjo është qelësi, a? A, nej, po do ka me shkua, nej shoveri, kjo ka British, do me thonë. Nej, se pak mirë mus me këqyrë qa nej. A është rëzik e qalbjen? Hajde, shkojmë. Po thu që dheza. Shkojmë. Që? Në qelës. Qfar zhurme paska. Ma mirë këshim bo me ma jep mu. E kësha shfridzu që shdohet bile. Sa rren këto. Wow. Këqëreni pomjen, analizojeni pak. Po tha merë frymën me këqyrë poshtë. Hej, që ka që pej meje njerëz, prej katit 12 të ndërtesës së Benidonas, me këtë old-timerin që e pas ka vendosë në penthouse para bazenit, unë jëmë bërëm bacolli, siguroni një follow me ma bo. Wow! Shikues të nderuar, mirë se ktheheni me emisionin serioz POV nacionale. Po shfrytëzoj rastin sa kolegu im Bajagi Bajat, Oçan Demoko, nuk është këtu, dhe po ju ftoj me ndjek një intervistë të gazetarit ton Muhamet Koci me kandidatin për kryeministër të Kosovës nga rradhët e PDK-s, Bedri Homza. Shkojmë me intervistën. Jemi në fazën e parë të fushatës zgjedhore, ku partitë politike po i prezantojnë ofertat e tyre për qytetarët e Kosovës për zgjedhjet e 28 dhjetorit. Një gjë të tillë po e bën edhe Partia Demokratike e Kosovës. Për të parë ofertën e kësaj partie, sot e kemi në studio kryetarin e PDK-s, zotrin Bedri Homza, i cili njëherë është edhe kandidat për kryeministër i kësaj partie. Zotri Homza, faleminderit që pranuat ftesën për këtë intervistë. Faleminderit për mundësinë, kënaqësi. Si po ju shkon fushata? Jemi tashmë në ditët e para të kësaj fushate. Po jemi në ditët e para të kësaj fushatës, po faktikisht po i bën që jemi në vazhdim të fushatës. Duke pas parasysh zgjedhjet para. Se fatkeqësisht që do të thotë vendi është hera 4 që po shkojnë qytetarët e Kosovës në zgjedhje. Po janë në një situatë kur duhet me dalë me votu. Kjo blokadë, kjo mungesë e stabilitetit politik e ka ndikuar edhe zhvillimin ekonomik. Ky vakum institucional e ka ndikuar edhe progresin e Kosovës. Dhe unë jam i bindur që mas datës 28 ne do sillim si politikanë, si parti politike të përgjithshëm
që na fat më shkurt mundshëm t'i krijojmë institucionet, t'i dhojmë vendet institucionet dhe të vazhdojmë me punë. Përndryshe, fillimi i fushatës po sipas planifikimit, sipas dinamikës të parapar, ne kemi programin me cilën ngarojmë, kemi ekipën e cila është e angazhuar dhe kemi një listë të kandidatëve për deputet e cila në vetveti përmban ndryshime në moshë, në gjenerata, në rrugtim, në profesion, në aspektin e përfaqësimit gjeografik të Kosovës dhe ka njerëz, vajza, djem, burra, gra që realisht kanë vlera dhe janë të denjë që t'jenë kandidat Partisë Demokratike të Kosovës, unë besoj që një numër i konsiderueshëm i tyre do t'jenë deputet Kuvendit të Kosovës. Ju e thatë zotri Hamza që kjo fushat është si vazhdim i fushatës së zgjedhjeve të shkurtit. Me qenë se keni qenë edhe atëherë kandidat për kryeministër, apo vreni ndonjë dallim nga ajo fushata e shkurtit të kjo? Po ka dallim, për shkak se realisht tash njerëzit veç na njohin. I dinë programet tona, i dinë premtimet tona, ka ndryshim programe, kemi reflektuar, kemi shtu disa pjesë, mirë po çka është për mu theksu do të ka energji, mirë po realisht tash ma tepër fushata po zhvendoset edhe në media, edhe në rrjetet sociale, edhe në fushatën digjitale, tumës e anashkalu edhe prezencën në terren, edhe takime drejt për drejt me qytetarë. Po vrejet ky zhgënimi i qytetarëve që nuk kanë arritur të bëjnë institucionet e reja pas zgjedhjeve të shkurtit, pra po ndodh për herë të parë që ma pak se një vit po shkojmë dy pol zgjedhje. Po sigurisht se ka vend edhe për me pas rezerva, me pas kritika për mos krijimin e institucioneve. Nuk jemi pa përgjegjësi gjitha partitë politike, po dihet që përgjegjësia kryesore ka qenë partisë e cila ka pas numrin më të madh turse në Kuvendin e Republikës Kosovës, 48 ulse, mos me arrit me bo qeverinë, më thonë, është thjesht mungesë e vullnetit politik, kalkulim politik, që mos mi kriju institucionet, po me qumë vendin prap në zgjedhje. Pra mendoni se ky ka qenë qëllimi i vetëvendues, qëllimisht nuk ka dashur të krijojë institucione. Pas dash me kriju institucioni ka pas më shumë se një opcion, 2-3 opcioni ka pas. Më thonë po dash me pas biseda serioze, oferta serioze, sinqerta dhe të pranueshme edhe për palëve tjera. Nuk mund dikan me marr, kurse ki shumicën për kuvend, je i detyruar me pas marrëveshje politike. Nuk të jep kërkush për krahjen për me kriju qeverinë nëse s'ki marrëveshje politike. Dhe kemi pa blokadat që kanë ndodhur me rastin e zgjedhjes kryetarit të kuvendit, sa herë shkel kushtetuta, me komisione antikushtetuese, me propozimet kandidatëve të cilët nuk i marrin vota, përsëritjen e të njëjtëve, pastaj kur është zgjedhur kryetari i kuvendit kanë kalu pengesat të nënkryetarit të kuvendit dhe pas nënkryetarëve të kuvendit kanë ardhur te mandatari për qeverinë. E merr mandatin, nuk arrin me i bë shumicën, se thëke unë nuk i kam votat për kuvend se për qeveri kam. Ka logjika, nuk është diçka që mundet me kaluar bash pa u vrejt. Dhe pastaj nuk i ka votat për krijimin e qeverisë, e din që nuk i ka për vete, kur si ka për vete, që mund me i pas për dikant tjetër, dhe prapë merr mandatin edhe një herë, për më shfrytzuar edhe një herë një kohë me qëllim që mi prolongu zgjedhjet dhe në fund dështon edhe në rastin e dytë, dhe rastin e dytë ka mujt me thonë, mas 2 dite nuk i kam, s'po mëjmi, mas 3 dite, po e pret në fund dhe kemi ardhë ku kemi ardhë, vendi shkon zgjedhje, unë jam optimist dhe pres rezultat mirë për Partinë Demokratike të Kosovës. Gjatë kësaj kohe kemi pa disa tendenca, disa oferta të partisë në pushtet pra vetëvenduese ndaj LDK-s edhe komunitete, po nuk pat ofertë për PDK-n, për bashkëqeverisje. Pse mendoni se nuk pat ofertë për PDK-n? Nuk jemi parti që presim dikant të dera apo na ban oferta ju. Ne jemi taku me gjitha partitë politike. Edhe zoti Krasniqi, si ish kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës, edhe unë si ish kandidat për kryeministër, kemi qenë të hapur, jemi taku me të gjithë. Jemi taku pa asnjë barierë. Mirë po sa i përket krijimit të qeverisë, ne nuk kemi pas asnjë ofertë në tavolinë që ta diskutojmë dhe të marrim qendrim për këtë çështje. Mirë po prapë po tham,
Ne nuk jemi parti që presim dikan të dera edhe i luksim dikan apo na bani ofertë. Ne jemi të interesum veni me pas institucione të qëndrueshme, përgjithshme, që kryejnë punë në dobi dhe në interes të qytetarëve të Kosovës. Pas zgjedhjeve pat si me thoni tendencë edhe nga ju, nga ona e Partisë Demokratike, që u shpret gatshëm ta krijonin një qeveri nga partitë opozitare. Pse nuk u bë kjo? Realisht rezultati zgjedhor ka qenë bukur kompleks. Numrat cilat ka mujt me ardhë ish partitë në opozit, ka qenë dikon të 61-62 numra. Ne kemi qenë të hapur, kemi qenë gatshëm që të ulëm të bisedojmë, kemi bisedu edhe me Lidhjen Demokratike të Kosovës, edhe me Aleancën për Ardhmërinë e Kosovës, edhe me parti tjera, domethënë të përfaqësuara Kuvendin e Republikës Kosovës, mirë po nuk kemi arrit të një marrëveshje, sepse ka pas qëndrim të disa partive që ne për këtë mandat roli jonë do të jetë në opozit. Dhe i kanë qëndru atina projektit vetë dhe nuk kemi mujt me pas numra për me bo qeverin për ndryshe, me pas numrat sigurisht se i këshumë do vendit qeveri dikun maj apo në qershor. Zotri Hamza, cilat janë shtyllat kryesore të programit tuaj që po garani për zgjedhjet e 28 dhjetor? Shtyllat kryesore janë zhvillimi i qëndrueshëm ekonomik dhe mirëqenia e qytetarëve të Republikës Kosovës, normalisht arsimi dhe shëndetësia, është drejtësia dhe gjithsesi politika jashtme, siguria dhe integrimet. Ka edhe prioritete tjera të cilat janë të listuar në programin e Partisë Demokratike të Kosovës, që është një program ku unë nuk lejoj se jam vetë pjesë e përpilimit edhe e përgatitjes programit, i kam gjithmonë një 3 pyetje para se me vendos në program. Cilat janë? Kur bohet, sa kushton, për nga financohet. Ku janë paret? Pa pas përgjigjen çdo pyetje, nuk pranoj që me u vendosë në program. Programi është ambicios, është i matshëm, po është edhe i sigurt që mundet me u financu. Në mandatin e ardhshëm, do thëmë me një mobilizim të mirë, edhe jam realist në këtë parashikim. Nuk jam do më thënë atë skenarin maksimal, po jam në skenarin e mesëm. Do më thënë Kosova mund t'i ketë në dispozicion për shpenzim minimum 20 miliardë euro. Këto se rezultat i të hyrave të rregullta për buxhetin e Kosovës, se rezultat i financimeve dhe se rezultat i fondeve që vijnë nga plani i rritjes dhe normalisht kredive për institucioneve tjera financiare, ndërkombëtare dhe marrëveshjeve bilaterale me shtete të caktuara. Si që kemi parë edhe në fushatën e shkurtit, po edhe tash pej premtimeve kryesore është rritja paga prej 50% dhe edhe pensioneve, si dhe ulja e tatimeve. Para se marrë të rritja paga dhe pensioneve, do të thotë se për me dhënë të dushmi pas, dushmi marrë. E para është që ne të krijojmë një klimë të mirë për biznesin, për krahas sektorit privat. Për shkak se sektori privat është kontribuesi më i madh në rritjen ekonomike në Kosovë. Është punëdhënësi më i madh në Kosovë. Dhe unë gjithmonë për biznesin në Kosovë flas me respekt. Nuk i sulmoj bizneset. Duhet mi përkrah. Duhet mi përkrah me reforma, me institucionet mira të përgjithshme, me zbatim të ligjit korrekt edhe barabartësisht për të gjithë. Jo me quajt me emra të ndryshëm, se gjithkund botë për ta të pagusin folet me respekt. Sepse ata punojnë për veti, për familjet e veta, punësojnë njerëz, paguajnë paga, kontribuojnë përmes tatimeve në mbushjen dhe rritjen e buxhetit të shtetit. Dhe normalisht që reformat cilat ne kemi planifikuar, një prej tyre është pagesa të TVSH-s në brendi. Jo të paguhet TVSH-ja me rastin e importimit të mallit, produkteve, të pajisjeve, çka do qoftë. Dhe kjo është një formë sikur me avancu shtetin edhe pa shit produktet. Dhe është një ngarkesë për bizneset, e rrit koston e bizneseve dhe e ndikon likuiditetin e bizneseve. Ne këtë reformë do ta bëjmë. Pastaj, ligji për tatimin prodh, i cili ka pas me hy në vitin aktual. Mi po për shkak se ka qenë vit zgjedhor, është prolonguar dhe hyb në janar të vitit tashëm. Do të jetë një barë shumë e madhe, sidomos për pronat komerciale. Dhe përveç çmimit të energjisë dhe detyrimit të bizneseve që dalin në tregun e lirë për furnizim energji elektrike, që askush nuk është kundër tregut lirë. Mirë po, ti dush me përgatit kushtet,
fillimisht duhet që mi përgadit tregun, mi përgadit rrethonat, mi përgadit me pas ma shumë furnitor, se qëllimi është që kur ka ma shumë furnitor, kur ka konkurencë, përmes konkurencës mos zvoglu çmimet. Çmimi i energjisë elektrike ju ka rritur ndoshta më shumë se 100%, 200%. Do të thonë, edhe bizneset janë vendosur në vështirësi. Tatimin pronë ka me qenë hapi i radhës, i cili ka me qenë i barë e madhe për bizneset, sidomos për pronat komerciale. Dhe ne do ta anullojmë këtë rritje të tatimit në pronë për pronat komerciale. Pastaj bizneset e vogla, deri në 10.000 euro qarkullim, do të me lanë më zhvillu, janë fillestare. Ato do të jenë të liruara prej pagesës së tatimit. Deri në 30.000 euro, ato do të paguajnë tatim mbi bazën e tatimit në fitimin real. Dhe gjitha këto janë me qëllim që të përkrahet biznesi. Përveç biznesit, dhe më thonë ambientit për biznes, edhe lehtësimit të kushteve për të bërit biznes, kemi parapo mosa për mbrojtjen dhe përkrajen e të punësorëve në sektorin privat dhe publik. Fondi prej papunësisë do të krijohet një fond që në rast se njerëzit e humbin vendin e punës për një arsye apo një arsye tjetër, jo ata me qenë të detyruar me shku edhe me u lajmëruar atje në skema sociale apo me ngel tërësisht pa të ardhura, derisa ata të rikvalifikohen, të riorganizohen, të gjejnë një punë të re, për 6 muaj shteti mja kompenzu 80% të pagës të fundit. Ky është i dedikuar për njerëz që e humbin vendin e punës, më dhon njerëzve siguri. Shteti. Dhe tjetra, krijimi i gjykatës të punës, që mi trajtu lanë që kanë të bëjnë me kontratat për marrëdhënie pune. Dhe jo një punësuar, nëse humb vendin e punës, ndoshta edhe pa drejt, i shputet kontrata, ai me prit 5 vjet, 6 vjet derisa ta realizon të drejtën e vet, po në një afat shkurt, me u trajtu këto raste dhe me pas epilog në gjykata. Dhe kur përmes lehtësimit e krijimit kushteve për zhvillim të qëndrueshëm ekonomik, rritet buxheti i shtetit, rriten të hyrat, sepse unë shikoj edhe kum provu edhe në të kaluarën. Buxheti rritet përmes rritjes ekonomike, përmes zhvillimit ekonomik. Sepse ka pas në kaluarën raste kur janë zvoglu taksat, a buxheti është rrit. E do ta shpjegoj pak edhe një situatë goxha interesante ma vonë. Dhe pastaj vim te pjesa e rritjes pagave. Çmimet janë rritur shumë. 40-50%. I energjisë elektrike mbi 100%. Dhe rritja e çmimeve, sidomos e shportës, të konsum të artikujve bazik, esencial, do thotë e ka përkesu standardin e jetesës së shtetërorëve. Dhe njerëzit pagat kanë ngel parafërsisht njëjtë. Inflacioni ka ecë, rritja e çmimeve ka ecë. Edhe vitit fundit, vitin aktual, është një rritje e çmimeve. Dhe përkesimi i standardit të jetesës kërkon mosa edhe veprime prej shtetit. Para mendoj sot një arsimtar i fizikës, i matematikës, me një rrogë 600 euro, po thonë, qysh mundet me këto shtrejtime kaq të mëdha? Dash merre mishin, dash merre bukën, dash merre qumshtin, vajin, energjinë elektrike, gjitha çështje të tjera me dalë dhe me mbyll muj. Shkollimi i fëmijëve, veshmbathja. Është e pamundur. Prandaj kemi rrit pagat. Ky nuk është premtim veç premtim elektoral. Ky është zotim. Ato që e tham, e mendojmë mirë. Po kur e tham, qëndrojmë mbrapa fjalës. Dhe pagat kanë rrit për 50%. Për gjithë punësurët, edhe për arsimtar, mësues, profesor, mjek, punëtor shëndetësor, polic, ushtar, zjarfeks, shërbys civil dhe gjithë ata që realizojnë paga përmes buxhetit të Kosovës. Përveç përmirësimit standardit të jetesës për këtë kategori, është një kategori tjetër që është edhe më nevojë. Për shembull, kategoria pensionistëve. Është e pamundur që ata as bornat me i ble me nivelin e pensioneve që i kanë. Dhe na do të me eliminu rastet kur të moshuarit, njerëz me smundje kronike, e kanë një terapi prej 5-6 lloj bornave dhe detyrohen me shku në banatore me pyet farmacistin, më fal prej syne gjartëve, cilat janë ma transeshme.
Dhe sigurisht se ka me pas rritjet pensioneve, 50%, a pensioni minimal ka me qenë 250 euro. Dhe kur një moshuar i marrën 2 muajt 500 euro, nuk po thamë që ata vinë në një situatë me bollëks, po vinë në një situatë kur ndoshta ju garantohet ai minimumi i jetesës. Dhe te pensionet kontributdhënëse përveç rritjes do të ketë edhe përshkallëzim, sepse ka raste kur njerëz për 1 muaj ditë, për 2 muaj ditë nuk e kanë realizuar të drejtën e pensionit kontributdhënës. U met 14 vjet e 9 muaj, nuk e ka realizuar. Dhe nëse me 15 vjet ti po thuaj merr 100% pensionin kontributdhënës, pse atëherë me 14 nuk e merr 90%? Pse me 13 nuk e merr 85%? E kështu me radhë do të ketë një përshkallëzim. Dhe normalisht do të ketë rritje edhe për kategoritë tjera, tu i përfshi dhe kategoritë më meritore, që janë kategoritë e dalura nga lufta, familjet e dëshmorëve, invalidët e luftës, veteranët. Familjet e dëshmorëve do të jetë një kufizim që me marr pensionin për një dëshmor. Po jo bre nëse i ka dhënë 2, 3, nuk është kjo ekuivalent i asoj që ka kanë dhënë. Po është një respekt i shtetit ndaj qasoj familje dhe mbarësisht prej numrit dëshmorëve, aq sa dëshmor ka, aq pensionet do të merr familja. Te invalid, para se me shku te pensionet, unë i garantoj dhe siguroj se ata kanë dhënë gjymtyrët e tyre për lirinë dhe pavarësinë e Kosovës. Do të kenë trajtimin falas gjitha institucionet shëndetësore brenda Kosovës, po në raste kur ka nevojë, edhe jashtë Kosovës dhe financimi do të jetë nga shteti. Dhe normalisht do të ketë rritje të pensioneve për 50%. Te veteranët, edhe rritje të pensioneve, edhe njohje e të drejtës për me punu në sektorin privat, pse me pengu ata me punu në sektorin privat? Së boni gabim, a i du të korrigjohet. Dhe atyne du të ju lejohet të drejta që me punu në sektorin privat, sepse të punu në sektorin privat i arrisin të ardhurat vetit, i arrisin me qenien familjes dhe kontribuojnë përmes pagesës të tatimeve. Këto janë sa i përket kësaj masës tjera. Ndërsa sa i përket arsimit, arsim cilësor, duke filluar nga shkollimi i hershëm, parashkollor, ndërtimi i qerdheve. Përveç ndërtimit të qerdheve publike, ka një numër i njerëzve që në mungesë të vendeve në qerdhe publike i dërgojnë fëmijët në qerdhe private. Ne do t'ja subvencionojmë gjitha familjeve nga 100 euro në muaj për fëmijë që i dërgojnë në qerdhe private për me e parafru nivelin e kostos për ata që i qojnë në qerdhe private edhe për ata që kanë hapësirë edhe qojnë në qerdhe publike. Dhe normalisht një sistem arsimor të digitalizuar, një ndërlidhje shumë më mirë në mes tregut punës edhe shkollimit, ju të kim hiperproduksion në profesionet caktura, ndërsa mungesë dhe deficit në profesionet caktura, dhe normalisht që arsimi është një bazë tepër e rëndësishme e zhvillimit ekonomik të vendit. Shëndetësi me pacientin qendër. Sigurimet shëndetësore, kjo është vënu tepër shumë, do të përfundohen sigurimet shëndetësore, furnizim me barna për smut kronik, për të moshuarit, pa pagesë, rritje e listës esenciale dhe permisim i manket lami, të përfshi edhe investimet në infrastrukturë, edhe në qendrë klinike universitare, edhe në spitalet rajonale, edhe në furnizimin me pajisje moderne, se sot shëndetësia në shumicën e vendeve të botës ty të përdoret inteligjencë artificiale. Dhe vim të shtylla e tretë që është drejtësia. Politika nuk do të më përzin drejtësi. Po qeveria do të me kriju kushte edhe me përkra sistemin e drejtësisë. Edhe prokurorin, edhe gjyqësoren. Me numër më të madh prokurorë, se na shpesh herë thonë që numri madh i landëve në gjykata. Është e vërtetë. Po harrojmë numrin e vogël prokurorëve. Po harrojmë që ndoshta nëse marrim sa landë trajtohen për një gjykatësi, edhe e dim që ky numër i madh i landëve me numrin e gjykatësve aktual nuk mundet me u zvoglu, çka do të më bëjë? Na do të më rrit numrin e gjyqtarëve. Do të më rrit numrin e prokurorëve.
duhet me rrit numrin e bashkëpunëtorëve profesional, sepse këtu e shliron në mos të madhe edhe një pjesë të kapitalit. E kur jemi të shlirimi i kapitalit, mos të harrojmë përmend edhe çështjen e legalizimeve. Duhet me thjeshtu procedurat, duhet me zvoglu tarifat, që me ndodh legalizimi i shumë pronave të pa legalizume, që kish me ushliru miliarda euro kapital, njerëzit kishin me i pas në emër të vet, edhe kishin pas mundësi me i përdor të njëjtat si hipoteka. Drejtësinë duhet me përkra, edhe askush me ligjin. Po kur thojmë askush me ligjin, për një mes duhet me konë askush me ligjin. Secili prej neve duhet veprojmë përputhje me ligjin, na mundu mos më na pa pëlqy ka njëherë vendimet e gjykatave. Po është vendim. Nuk është që më ka pëlqy krejt vendimi gjykatës supreme për rastin e zgjedhjeve në Mitrovic. Po as që këmë diskutu, është vendim përfundimtar, veç ka mos zbatu. Dhe në çdo rast, vendimet e gjykatave duhet zbatuar. Po, sjelljen e kësaj qeverie në raport me ligjin me vendimet e gjykatave, se ke po? Ta kanë shkel kushtetutën, edhe jo një herë. Po në mënyrë të përsëritur, nuk ka qeveri që ka shkel kushtetutën, kjo janë pa krahasueshëm. Sa këta kanë shkel kushtetutën, ligjet, ti ki vendim gjykatës supreme. Është vendim i shkallës përfundimtare. Nuk mundesh as me ankimu, as ato se njohin. As vendimin e gjykatës kushtetuese, as supremes, as nuk i përgjigjen drejtësisë. Më thonë, sulm ndaj gjykatave, sulm ndaj opozitës, sulm ndaj mediave, sulm ndaj gjithë atyne që s'mendojnë njëjtë. Njerëzit kanë drejt me mendu ndryshe, kanë drejt me votu ndryshe, po nuk do thot ai që ka bindje politike ndryshe, voton ndryshe, a priori është i keq. Jo më ai ka drejt me votu për kanton, po mund të jetë profesionist i mirë, institucionalist i mirë, njeri mirë. Në gjitha partitë politike ka njerëz mirë. Kur jemi te kritikat e pushtetit ndaj opozitës, edhe sot ka pas kritika zotri Hamza ndaj juve dhe partive tjera opozitore, nga mbledhja e qeverisë u tha ku kryeministri në detyrë Kurti foli për heqjen e sanksioneve të BE-s, tha se më shumë ka pas Kosova sanksione në farformë ndaj nga opozita se sa nga BE-ja. Si keni pa këtë qëndrim? Kjo është e paqëndrueshme. Unë zyrtarisht para disa dite ju kam drejtu me letër, edhe ju kam drejtu me qëllim që këto mosa nuk kanë asnjë logjik, asnjë arsye me qenë fuqi. Ka ndodhur transferimi i pushtetit në pjesën veriore në mënyrë demokratike, në mënyrë të qetë. E normalisht Kosova ka qenë penalizuar dhe ndeshkuar nga këto mosa si rezultat i veprimeve dhe mos bashkëpunimit mirëfillt mes qeverisë edhe institucioneve të Bashkimit Evropian. Mosat është mirë që po hiqen. Çdo gjë që ndodhe mirë për vendin, unë i gëzohna. Mirë po, kush është përgjegjës që për një periudhë gjatë kohore, me vite, Kosova ka qenë e sankcionuar prej BE-s, ku janë pyetje qindra miliona euro. Përveç se do mi ka ndodhë, ato para o desh me konë veç në funksion. E tash me konë radhë për të tjerat. Domi ka ndodhë, po përveç domit financiar ka ndodhë ai domi reputacional. Dhe adres e kësaj pune është qeveria aktuale. Kjo është adresa, nuk ka adresa tjera. Me asnjë veprim, opozita nuk ka kontribu që Kosova të jetë sankcionuar. Përkundrazi, kudo që kemi shku, kudo që kemi pas adresë me bisedu, kemi kërku që këto mosa t'jeken edhe Kosova nuk duhet me qenë e penalizuar dhe qytetarët e Kosovës të penalizuar me mosa ndeshkuese ndaj Kosovës. Letra që ne kam dërguar ka qenë publike, edhe aja dihet që do të thotë zyrtarisht ku kërku hjekjen e mosave dhe normalisht që i gëzohna çdo progresi në Kosovë. Zotri Hamza, kur jemi te premtimet e juja rreth premtimit që pagat dhe pensionet do të rriten 50%, ndërsa do të ulen tatimet. Dje kemi pasur një reagim të kryeministrit në detyrë ku nga një tubim nëse nuk gaboj në Theron,
tha se këta që bojnë një gjë të tillë kanë ikën pe urës të ekonomisë. A është e mundshme një gjë të tillë? Kjo simpatike, po realisht nuk është i kvalifikuar në fushën e ekonomisë, po e pas në qoftë çaj që e kam mësu, me thonë që ashtu. Mendoni që e kam mësu dikush? Jo, unë mendoj që nuk, po jam i sigurt që nuk është i kvalifikuar në ekonomi. S'ka shkollim në ekonomi, nuk ka punu në ekonomi, as sektorin privat, as sektorin publik në ekonomi s'ka punu. Dhe nuk e njeh atë fushë. Po për ma keq, e kanë dëgju dikant që nuk e di këtë punë. E po të qoftë që kam mësu që ashtu. E tash unë, për mi tregu që bëhet, për i tregoj le që bëhet. Edhe le që është e mundshme. Po ne këmë bëhet të kaluren. Në 2009, me 1 janar, 2009, këmë qenë në Ministrit të Financave. Në Ministrit të Financave këmë shku me një përvoj prej sektorit privat, prej sektorit publik, dhe këmë ditë që çka i nevojitet sektorit privat cilat reformë për atë kohë. Dhe një prej tyre ka qenë ulja e normës tatimit fitim të korporatave nga 20 në 10%. Dhe kjo ka ndodhë me ligj, është në fuqi, është dokument zyrtar, le të merr, le të shikon. Para kësaj periudhe, so ka qenë norma e tatimit fitim, dhe le të shikon so është zbrit norma e tatimit fitim. Domethënë është zbrit për 50%. Dhe nuk ka logjik dikush që i fiton, po e thjesht saj, që i fiton prej aktivitetit në biznes, i fiton, thujme, 500.000 euro, po fiton 1 milion, mu tatimu me 10%, e dikush që i ka pagën, mbi 450 euro në atë ko, me u tatimu me 20%. Dhe është zvoglu gjithashtu norma e tatimin fitim të ordrave individuale dhe maksimalja ka ngel 10%. Në thonë, ka ndodhë ulja e normave tatimore. Dhe kjo nuk ka reflektu, sigurisht si ka ndiku, po nuk ka reflektu që mrena ati viti me pas një ramje të hyrave për buxhetin e Kosovës. Po buxheti i Kosovës është rrit. Dhe kjo është pjesa e hyrave. Pas ka ndodhë. Pjesa e pagave. Në vitin 2011 janë vendime dhe janë të reflektuara në buxhetin e Republikës Kosovës, po janë vendime të qeverisë, ku rriten pagat për arsimtar dhe personelin arsimor për 50%. Janë rrit 50%. Janë rrit pastaj edhe për shëndetësinë, policinë, sipas kategorive. Dhe kjo nuk ka qenë rritja e fundit në atij mandati. Prap rritja e radhës dikun për 25% ka ndodhur në 2014. Dhe mrena një mandatit qeverisës, kur e merr në kumulativ, thuj se ka pas paga që janë arrit afërsisht gati deri në 100%. Prandaj, e kuptoj se në atë kohë ka qenë i angazhuar, po e thjeshtësoj me boshere. Me boshere në për rrugë, me u merr me institucione, me sulm ndaj institucioneve, me linçim, me ofendim. Po nuk ka pas kohë me këtyr këto vendime qeveritare. Sigurisht, edhe se kanë memorien institucionale. Po përndryshe, këto që po tham, janë të faktura. Edhe unë po t'in kurajoj, me i marë, këto që po tham, me konstatu, me fakte, edhe me ja bashkangjit kësoj interviste, a kanë ndodhë këtu, apo nuk kanë ndodhë. Dhe një diçka që e këmë bo, jo veç që e këmë ledzu, po e këmë bo, e baj prapë. Sigurisht që e baj prapë. Do thot nëse po deklaroj që këmë pas rrit, edhe di sot kosta kësa punë. E di sot që i pagave aktualisht, e di sot do të bëhet. Po në po thamë, dikush që ka pagën 800 euro sot, me mu kryeministër, në mujtë e partë mandatit, jo në fund mandatit. Ja, nuk e pres kur të vje ku azjede. Vendimi do të jetë fillim të mandatit. Ja, në fillim të mandatit, do t'i ketë 1.200 euro. Ai që ka 900, let llogarit që i ka 1.350 euro. Kjo do të jetë. Dhe tash, kur e krahason, çdo pagesë është e mirë. Çdo ndihmëse, çdo kategori është e mirë pritur.
mirë po njerëz ka nevojë për qëndrueshmëri edhe parashikueshmëri. Që nën kupton, ti dush me ditë që ke marrë sot pagën, po e merr vazhdimisht. Ajo ke marrë sot një përkrahje, tjetra nuk e din kur e merr, edhe nuk e din a e merr. Sa e duhet me planifiku, ndoshta do me marrë kredi, ndoshta do me ble banesë, ndoshta me krye një vogël tjetër familjare. Ai duhet me ditë që ka të ardhra të qëndrueshme me kohë pa vonesë edhe cilat janë ndihmojnë përmirësimin e standardit të jetesës. Zotri Hamza, kur thatë se zotri Kurti nuk merr vesh shumë në ekonomi, dhe thatë se po mëson dikush keq, domethënë automatikisht mendum te ministri i tij aktual i financave, zotri Ekuran Murati. Nuk e mendoj emrin kush e ka këshillu, nuk e di. Dhe nuk e thash që nuk merr vesh në ekonomi, po thash një fakt, një të vërtet që nuk është i kvalifikuar në ekonomi. Nuk është i shkolluar në ekonomi, nuk ka punu në ekonomi. Se kisha pranuar, veç të kish pas ndaj përvojë, ndaj vet punës, me thotë dikush puna marr, të punu në sektorin privat apo në sektorin publik në fushën e ekonomisë. E kush e ka këshilluar nuk e di, po në qoftë e mort ai që e ka këshilluar dhe ka thonë me thotë kështu, e besa ky ka gabu që e ka ngu. Edhe zotri Kurti, edhe zotri Murati vazhdimisht pretendojnë se gjatë këtij mandati Kosova po përjeton një farë, nëse mund ta themi, një farë bumi ekonomik. Në anën tjetër qytetarët dhe gjithë ne e prekim me realitetin e përditshëm ku kemi rritje jashtëzakonisht madhe të çmimeve. Çfarë do të bëni ju dhe PDK-ja në uljen e këtyre çmimeve ose ndaljen e këtij trendi? Shiko, unë pe referon në dhënave zyrtare, statistikore, cilat i publikon Agjencioni Statistika të Kosovës, Banka Qendrore, Ministria e Financave, FMN-ja, Banka Botërore dhe institucione tjera. Norma reale e rritjes ekonomike 3 viteve të fundit oscil dikun te 4%. Është në mesatare ma e vogël se gjitha qeverive paraprake. Do thotë, sa i përket nivelet të zhvillimit ekonomik të viteve të fundit, to dëshmon mas mirë të edhe lartësia e normës të rritjes ekonomike, po flas për normën reale të rritjes ekonomike. Dhe nëse e morëm vitin 2021, do të më kthye vitin 2020. Vitin 2020 për shkak të pandemisë, do të thotë kemi pas për herë të parë normë negative të rritjes ekonomike. Dhe për me shpjegu edhe me thjeshtësu këto, kjo është sikur me ra në një thellësi prej 5 metrave, pastaj me dal 10 metra lart, po ti prap mbi sipërfaqe je veç 5. Ndërsa vitet vijuse oscil diku te 4%. Dhe një normë rritjes ekonomike në mesatare prej rreth 4% nuk është e mjaftueshme për me adresu sfidat e ekonomisë të Kosovës. Nuk shkon edhe me thonë që e kum zvoglu diferencën edhe raportin eksport-import, a në anën tjetër deficitit tregtar me të përkeqësu edhe me ardhur dikun 52% e brutoproduktit vendor. Prandaj nuk ka pas ndonjë zhvillim domethënës ekonomik viteve të fundit. Likuiditeti të bankat, likuiditeti në ekonomi është zvoglu. Normat e interesit kanë fillu me u rrit. Nëse morëm normat e interesit për kredit hipotekare, se pastaj penzerën për kontekstit edhe se është dallim e fol mes normës mesatare efektive të interesit edhe për normat e interesit për kategoritë të caktura. Të kaluarën kur ke shku me marrë një kredi për blerjet banesës shtëpisë, ke mujt me marrë edhe me 4%. Sot të njëjtat i merr me 7%. Do thotë, kem përkeqësim të shumë indikatorëve në ekonomi. Dhe mbi gjitha, norma e inflacionit, rritja e çmimeve ka qenë e vazhdueshme. Vitet të caktura më lart, vitet të caktura pak më ulët, po në përgjithësi ka qenë gjithmonë një rritje e vazhdueshme e çmimeve dhe kryesisht të produktet bazike, të shportës të konsumatorët që e blejnë thuja se çdo ditë. Dhe kjo ka përkeqësuar standardin e jetesës. Rritja të ardhrave ndikon në përmirësimin e standardit të jetesës. Dhe ti duhesh me merr gjitha mosat e nevojshme për një klimë më të favorshme për biznesin. E keq është që kohëve të fundit na kem
qindra miliona euro nga bizneset e Kosovës të investu jashtë Kosovës. Edhe në Shqipëri, edhe në Malzi, edhe në Macedoni, edhe në Kroaci, edhe në Zvicër, edhe në Gjermani. Është të dalë kapitali Kosovës jashtë. Për shkak se pasigurisë, për shkak të mungesës të optimizmit në ekonomi, edhe për shkak se njerëzit janë të friksuar që mundën me ardhur në situata komplekse, delikate dhe normalisht që ata zhvendosen me biznese. Nëse morëm investimet e huaja direkte, kryesisht janë në patunshmëri. Vlerën e banesave, shtëpive dhe patunshmëri. Dhe nëse shikojmë si vlerë financiare, ato dhe mund të rriten. Por nëse e shikojmë çmimin e patunshmërive, edhe morëm me so ka kushtu 1 metër katror i banimit në Prishtinë, thujmë 850 euro. Sot njëtën e ki 1.500-1.600 euro. Më thotim, ma shumë pare, po ma pak si përfaqe të bleme. Dhe tu nuk e shpjegojnë drejt edhe vlerën reale dhe nominale për para. Me 150 euro, sot nuk mundsh me ble gjëra të ndryshme sa kështë me ble para 5 vjetëve, 6 vjetëve me 100 euro. Dhe më thonë, është zhvlerësu paraja, çmimet janë rritë. Dhe përmes rritjes të konkurencës, rritjes të prodhimit, zvoglimit kostos, nësë mendo dikur që i rritet kosto e biznisit përmes faturës tatimit pronë, e aja nuk bartet të konsumatori final. Aja bartet të konsumatori final. Çmimi i energjisë elektrike, bartet të konsumatori final. Gjitha këto do të thotë ndikon në rritjen e çmimeve. Meqense e kritikove qeverinë Kurtin në aspektin e sundimit ligjit, në aspektin ekonomik, nëse do ta përkufizoje me 2-3 fjali, cili do të ishte vlerësimi i juaj për këtë qeveri që po zgjat më tepër se mandatin real? Qeveri me mungesë të rezultateve, në raport me të mundshme, jo me nevojat, po me të mundshme, qeveri e pa disiplinuar, qeveri e cila ka qenë agresive dhe ka qenë sulmuese edhe ndaj opozitës, edhe ndaj medjave, edhe ndaj sistemit drejtësisë, edhe ndaj gjithëve që s'kan mendu sigur ata. Kosova është vend demokratik, ka pluralizëm. Njerëzit mundën me pas bindje të ndryshme politike, me votu sipas vullnetit të dëshirës tyne. Por nuk nënkupton dikush që nuk voton për subjektin që nuk në drejtoj, që a priori ai person është person i damshëm, është person i keq, është person i padijshëm. Mundet me votu për kanë të donë. Gjitha partitë politike ka njerëz të mirë. Bindja politike është e drejtë e secilit. Mirë, por në brenda vendit punës duhet të sill me përgjegjësi edhe në përputhje me detyrime që dalin nga kontrata e punës. Duke pas parasysh programin që i prezantoni gjatë kësaj fushate, po njëjtën kohë edhe kritika që ja bani kësaj qeverie, cilat janë pritjet tuaja, zotëri Hamza, për 28 dhjetor? Pritjet janë optimiste. Unë gjithmonë jam optimist, po jam edhe racional. Pritjet janë optimiste, unë jam i bindur që rezultati i 28 dhjetorit do të krijojë situatë ku partitë që kanë qenë në opozit të jenë në pozicion të favorshëm për me kriju qeverinë e ardhshme të Republikës së Kosovës. Pra mendoni se do të jetë situatë më e favorshme se shkurti i këtij viti? Më e favorshme se shkurti i këtij vitit dhe unë jam i bindur që Partia Demokratike e Kosovës do të udhëheqë qeverinë e Republikës së Kosovës. Me kry ju si kryeministër. I bie që zotri Kurti më nuk do të jetë kryeministër. Unë besoj shumë që qeveria e ardhshme do të jetë nga partitë që kanë qenë në opozit dhe normalisht që kryeministri do të jetë nga rrobat e Partisë Demokratike të Kosovës, në këtë rast jam unë. Po sa do të jenë sa letë kalueshme këto divergjencat mes partive opozitare, zotri Hamza? Do të tulim në tavolinë, jam shumë i hapur, normalisht që kam edhe fleksibilitet, është shumë a lehtë për shkak edhe të koncepteve tona, bindjeve tona politike, programeve tyne, kanë më shumë ngjashmëri programet tona. Tek i fundit të 3 partitë jenë partitë të qendrës djathtë, dhe i kemi prioritetet afërsisht të ngjashme.
Jo identike, po të ngjashme. A mendoni se do ta ketë luksin ndonjë parti opozitore që sërish thotë që do të vazhdoj qëndroj në opozitë dhe nuk do të bashkëpunoj për një qeveri të opozitës? Jo, unë mendoj që vendi ka nevojë për institucione, unë do ta bëj maksimum që ku vendi të konstituohet në afat më të shpejt mundshëm, vendi të ketë qeveri, e dim që nuk ka buxhet, e dim që në fund ka pas tentativa që këtë temë përdor për qëllime politike. Unë ka deklaratat mia të incizuara në studie të caktuara televizive që me në qershor të viti kum tregu që nëse vazhdon që kjo sa atëherë kum pas bukur sigur që do të vim këtu. Ne mund të futemi edhe në vështirësi sa i përket buxhetit. Për shkak se mbas ligjit aktual në fuqi, nëse zgjedhet më në fund vitit, buxheti mund të shfrytëzohet 2 muajt e parë të vitit me 1/12, ndërsa për muajin e tretë duhet me shku me vendim në kuvend me kërkue shfrytëzimin e ndarjeve buxhetore për muajin mars. Dhe unë e di në 2010 zgjedhjet kanë ndodhur për afërsisht në këtë kohë, është konstitu kuvendi, është bo qeveria, është procedu buxheti dhe me 1 prill kanë fillu pagesat prej buxhetit rregullt. Në kundërtën, nëse ka blokada, veprime të cilat pamundsojnë krimin e institucioneve, përveç kësaj krizës politike, tash edhe vakumit institucional, ne do të ballafaqohemi edhe me krizë buxhetore. Dhe nuk mundesh ti me kërku diçka edhe me thonë që kjo është e logjikshme, por na nevojitet, është e nevojshme, por edhe mund të jetë e nevojshme. Edhe mund të me pas logjikën ekonomike. Ti dush me vendos këto mrena kornizës ligjore. Nuk mundesh ti me thonë që në këtë rast është e nevojshme, përshkelim kushtetutën. S'pe respektojmë kushtetutën, s'pe respektojmë ligjin. Nuk lejohet. Ti çdo veprim që dush me bo mrena kushtetutës edhe mrena ligjit. A përjashtoni vetë vendosin nga një bashkëpunim i mundshëm, zotë Homza? Ne nuk kemi qitë vijat kuqe, ne përjashtojmë vetëm ato parti politike nëse ka që nuk punon në interes të qytetarët Kosovës e të Kosovës. Në rast se vetëvendosja ju pranon juve si kryeministër, do ta pranoni një ofertë tillë? Ne jemi të gatshëm për me ulë në tavolinë. Me diskutu. Ku na çojnë negociatat, mbetet me pa. Po vijat kuqe s'kemi pas asnjëherë. Edhe kemi bo mirë. Se u tregua edhe kjo e paqëndrueshme na peshojmë me zgjedhjet lokale. Secila parti boni me koalicion me një parti tjetër, një komunë apo një komunë tjetër, kështu që mendoj që këto vijat e kuqe paraqesin një rrezik për krijimin e një situate për mungesën e stabilitetit politik. Dhe për fund, zotë Homza, doja ta diskutoj edhe një çështje. Ju para disa dite, pra në prag të fillimit të fushatës, shkuat në Hog për të vizituar ish-krerët e UÇK-s. Si gjetet ata? Cila është gjendja e tyre? Kësaj radhe gjendja e tyre edhe se gjithmonë i kemi gjetë stabil, të ekuilibruar. Gjendja e tyre kësaj radhe është edhe më e qëndrueshme, me shëndet ishin mirë, emocionalisht shumë të ekuilibruar. Sigurisht edhe përfundimi i këtij procesi që ka pas të bëjë me këtë çështjen e dëshmitarëve dhe çështje tjera që ka përfundu, tash pritëshin vendimin, përfundimin e këtij procesit, edhe bazuar dhe në zhvillimet, edhe ata prej fillimit e kanë ditë që domethënë lufta e ushtrisë shqiptare të Kosovës ka qenë luftë e drejtë, luftë e pastër, luftë për mbrojtjen e vendit, luftë për lirinë dhe luftë për shtetin e Kosovës. Dhe e pritëshin me optimizëm vendimin dhe pritëshin që vendimi me qenë lirues. Dhe pas jush, ata, në fakt, zotrin Thoqi e vizitoi edhe kryeministri i Shqipërisë, pra Edi Rama, për herën e dytë nëse nuk gaboj. Por një gjë të tillë ende nuk e ka bërë kryeministri i Kosovës Albin Kurti. Ka qenë mirë me pas bo. Kryeministër kur e merr pozicionin një kryeministër i të gjithëve, ju shërben të gjithëve, pa dallim, se sekretar partije je kryetar një partije politike, një subjekti politik. Po si kryeministër gjithë qytetarëve të Kosovës. Dhe ne kemi dhënë shumë se cilin nga vetja, në kapacitetet dijes edhe aftësive tona për me pas shtetin. Dhe kryeministri, në moment kur hyn në zyrën e kryeministrit, do të sillet si kryeministër. Si kryeministër i gjithë qytetarëve të Kosovës, pa dallim. Atë kanë votu, apo nuk kanë votu.
sepse ki obligim, ki përgjegjësi mjë shërbyt gjithë. A ka bërë sa duhet qeveria aktuale për ata Sigurisht se jo. As në aspektin e përkrajës politike, diplomatike, të komunikimit me institucionet, as në aspektin financiar. Shiko, këta e përmenin do shumë. Kur e përmenin si shumë, ty do këtë që, po jo, s'ke pas nevojti me vendosë ato kufizime. Se pas të nevoj me ndërhyjnë ato akte nën ligjore, që me shkaktue kufizime tjera. Nuk mund është ti, kompanive të caktuara, që merren me avokatur, mi avë caktu tarifat. I kanë ata tarifat e veta. Ajo është raport kontraktual. Nuk mund është ti me një standard, ndoshta të Kosovës me mendu me një kompani që ka renomi ndërkombëtare në fushën e mbrojtjes, ti me pas mbrojtjes ligjore, po flas, me pas njëjtat oferta, prandaj nuk kanë bo mirë, që realisht nuk kanë qenë korrekt me këtë proces. Zotë Homza, faleminderit shumë për këtë intervistë. Faleminderit shumë, knatësi si gjithmonë. Faleminderit. A shkojmë me rubrikën e fundit, është AI nacionale. Okej. Jemi pajtu edhe kur kemi fol para një jave për emisionin, je pajtu edhe ti që i shkon mirë me i dhonë rëndësi që saj pjesës së AI. Sepse me AI po bëhet tërli video. Po, qërë. Edhe njerëzit po besojnë që është e vërtet. Pse u pajtojsha, ishke du më thonë që të video që u shpërndajten, po vjen mërgata në Kosovë. Facebook të shpërndojti vetë vendosë, apo vjen mërgata në Kosovë, shtu bashkë foqja vetë vendosë. Se të lësho është pak nëse politike të i kituja, të orëve, moje. Qëre, Facebooku për të regon, po thot made by AI, edhe prap njerës, një 16.000 shkojnë e bojnë like, komentojnë të mirë se vini. Keni kujdes të Serbia, thot mos i bini. Mos i bini ka Serbia, AI robot anë. Po, adem po... Qëron e ku menu, o qanë, me qenë se është emisioni parë. Hajde. Të që kjo video të më thonë mu kom keshët ma shumë disi me AI, nuk e di që ja kanë thonë promptin ato, po i kanë thonë blokaj autostratën, sikur me konë ndasëm, adin me flamura, po edhe kësha adin Gjermoni neve s'na i prishin se me buën ndala i policaj, unë edhe i drejtojsi i Kosovës. Ka një Arlen Mandxuka e ka shkru, bëje kinë se po blokuhet autostrada, i ka thonë e jajt. Dhe i shala se një idej së të një. Ja, jo një, se të e ki videon. Qëre, me që është emisioni parë, këtu videot me AI edhe disa fotografi që ja këshim bo kurtit, zdjej po të fotografi me AI, ja këshim bo kurtit, kësha propozu me ilshu të cilat janë të përzgjedhura nga ne. Mirë po nga emisioni tjetër, unë propozojë që ne me pos në gazet një rubrik, ku themi, cilat kanë qenë videot ma virale ose fotografi, të cilat janë bo me AI, po që kanë qenë më interesantet e javës, edhe aty milon hapësir me komentu shikuzve, me na i dërgu ato foto edhe video, edhe disa prej komente ma interesante që dolin prej atyre videove aty në foto, me i bo në emision në arshëm, me i bo kështë gjdo Qërë, që kjo është krejt është në kuadrë që ti late night show-it, atë në ti po theshte po VM, të saj fillim që thash. Qërë, shumë e mirë si ide, kështë ashtu hala tema, do më thonë i kësha qitë që në Facebook, po, si rubrika, filma, foto, kreti kësha lanë, do më thonë qytetarët me u përzistu. Ma vonë, kësha propozu edhe lidhe direkte me buna ka pak. Adin me në thirë qytetarët, letë shprejnë bura, adin letë komunikoj me ta. Ane, rubrika të reja, pre emisioni tjetër, edhe një rubrik të reja, gjdo emision ka një rubrik të reja. Okej, qashtë, shkojmë të e vazhdu. Të e mbush, po. Po e ardhshmja, epizodi ardhshëm, do t'jetë me këtë rubrikën ku edhe qytetarë kanë mundësimin a dërgu fotografi edhe video me AI si dhe komentet e tyra. E i knaqët, e jem të ta bo late night show. Në regull është diri që tu na jena super. Okej, a i shojmë që ato fotot e kurtit? Që kjo? Po. Kalendari 2026, mos lësho pe. A kjo është slogani që e kam përzidhe, ja? Po, slogani levizit të ndosë. Se i kanë si të numra kështu me... Po demek që se edhe kjo e para, e ko qatë konotacion, demek veç Albin Kurti është emër. Sa për të përkëtemi... Okej, që kjo është për një me? Kurse... është me jaja për një me? është me jaja për një me që kjo e linë. Që kjo e Kurtit... Më dhe që opera një me kanë qitë shtu, është një me jaja është. Hajten të televizjave të vendosje?
A përshe që atë me thonë... A përshe se u blokum edhe na. Për një me nuk pëdi është Unë për sa ta po thëmë, qërë? Se këta qas bujnë. Ja, bre. Hajt. Pasha zotin për një me. Lista fituese e lëvizjeve dhe Pasha zotin për një me se pas në dit. Ta shtë jashtë gjrimit, pasha zotin se pas në dit. Unë e posh për një me se e ka shpërndonë për sa ta ti qita 2 mikrahasë njërë. Qysh mëre. O qajem të thonë. Pas është e jaja. Qëre, para prakisht, ja kum të regu si të foto, arbrit, edhe Beroti, edhe ju thash, pasha zotin. S'po di kënë me bo be, nuk e kom di që është neja. A të thash është të më tukë, sigur të kalendare në viv, që për i blenë kështu, që janë me numra, janë kalendare, po çokolada janë. Unë kështë gjeza e boni qëtë. Se në te kolegu jo në Gjezair doshi, unë e poshtë format, Albin Kurti figur, këta tjerë kik numra. Dhe për më tokë bajagi fysë dhe ofendu se nuk e disha a bën me shtin emision, për një me kom nuk e disha a bën me shtin emision se pak ofendu se hej për një me kam bo, a? Po për një me mune kam bo për që i tu që ditë se... F***in hell. Qëre, që kjo është qaj me AI. Ana ko për mëja që kjo me f***in hell ama për mdel. Që kjo është kalendari që i kam bo me AI. Që kjo është hajgarja që kanë ironizu... Po ma hajgar është e por... Por e kanë ironizu me si ta. A për kupton, që kjo është për një me. Oh my god. Albin Kurti, këtë këta veç numra. Këtu ko profesura, mëre, ko njerës. Qa ko lidhe njeri? Po që shmëre veç numër, veç aj figur, veç aj njeri, ju tjirë numra. Hej, këtë tashti e ko seriosisht më duk. Qëre, përta që në mallin pak mas luftës, që në kanë të fare kësi kalendara. Ku qasë më se ja, për që pjesë më këmë përgadit. Me balona, aj baloni madh, 30 nishi, a sa u konaj, 30 nishi. Kështë 30 nishi? Albini i vjen më po 30 nishi. Albini edhe kush ka që? Arsim Ademi. E i urujnë në fatë dhe Arsim Ademit si baloni i madh. Po, për një me. Nëse nëndë është dhe du në laloshi. Ja njëri që AI nacionale, heç s'pe fusëm në rubrikë sa asna, vetëm pedalojmë të apo kupten. Ska lidhe njëri, që kjo është esenca, e mërë të që të foto e qenë në AI edhe thu, a është që kjo për një me ajo, bashkë se qatë GPT-s kështu për mbyllë e njerëvis të shohëm adin, apo habitet edhe këpak. Qëre, hajde. Qëna ka e të qitë? Qëre, ku e kam për foton? Në tash për një me më? A është kjo foto e ndërtuar me AI. Hajde. Për besë ku menu që është me AI. Jo, kjo foto nuk duket e ndërtuar me AI. A dikush ka një, ka dizajn? Teksti është 100% i sakt dhe i lezueshëm, strukturë shumë e rregull grafike, kjo është dizajn grafik manual, Photoshop, Illustrator. Kush e ka bo? Vete kush e ka bo? Vete kush e ka bo? Qysh kush e ka bo? Kush e ka? A se qete, e? Jo. Dhja mund ta ketë bërë Alin Mandzuka. Ja, e s'pe pëjso. Qëre, kryesore o pagu dikush, ose dikush vullnetarisht ka thonë, hej, mos është ideali jonë. Se kë... I dyshim. Hej, a e përfundojmë? E përfundojmë. Me emisionin POV, nacionale me mua, me Oqan Demokun, me Burim Pacullin, do t'jeni gjdo javë, gjdo djele në të shtatë. Deri atëherë, na ndeqni, na përcilni, na shkruani, na kontaktoni. Gjdo të mirë, natën e mirë. Gjdo të mirë, natën e mirë. Mos pret një gjithmonë që ka me konë veç që kjo hajgare, gjithështu, ka me konë do rubrika ndame, se sot e këna njës pak, është emisioni parë, edhe mjë lanë vend për emisionin e dytë. Ka me pas skandale, ka me pas raportime që si keni pa kërkun, kështu që na ndesni gjdo të djelë në të shtatë prej POV nacionale. Serios, qashtë. Serios.